Procesi për shkatrimin e armëve kimike të Sirisë mund të bëhet në det. Këtë gjë e deklarojnë disa burime pranë organizimit ndërkombëtar që ka si detyrë shkatrimin e këtij arsenali kimik. Sipas një artikulli ekskluziv të agjencisë së lajmeve Reuters, 4 ditë pasi Shqipëria refuzoi kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për asgjësimin e armëve, organizata ONAK po shikon mundësinë e asgjësimit në det. Anija apo një impiant të vendosur në det të hapur. Një funksionari ONAK nënvizon se kjo gjë është teknikisht e mundur. Disa ekspertë pavarur kanë thënë se edhe shumë shtete të tjerë, në veçanti Japonia, kanë kryer një proces të tillë në det. Ky opsion është marrë në konsiderat duke parë refuzimin e disa qeverive në botë, siç ndodhi me refuzimin e qeverisë shqiptare. Inspektorët e ONAK kanë kontrolluar sirin duke deklaruar se aty ndodhen 1300 tonë sarin. Organizata në fjalë javën e kaluar ka vendosur që pjesa më e madhe e këtij arsenali kimik do të dërgohet jashtë Sirisë brenda vitit 2013 dhe do të shkatërrohet brenda vitit 2014. Ndërkohë kërkohet një siguri shumë e madhe në rrugët e kryeqytetit sirian gjatë transportimit të arsenalit të armëve kimike në portin e Latakias. Sipas disa burimeve, refuzimi i ardhur nga Shqipëria ditën e premte datë 15 nëntor i ka surprizuar negociatorët e kësaj çështje dhe kanë çuar në një ndryshim rënjësor në vazhdimsinë e planit dhe shkatrimin e armëve në kohën e parashikuar. Sipas një specialisti të pavarur në këtë fushë, Ralph Trepp, ky operacion është teknikisht i mundshëm dhe faktikisht një operacion i tillë është kryer edhe më parë. Japonia ka shkatruar qindra bomba kimike në një impiant offshore apo në det të hapur disa kohë më parë.